Nadia Dobruna do tjetë me ne në një lidhje në Skype, jeton në New York edhe arrin që me artin e saj të bëj dhe të përçoj polifoni për shqiptarët, për jo vetëm. Nadia, dashur, përshëndetje. Mirë se vjen, kënaqësi që të kemi në këtë lidhje. Përshëndetje, Ana. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që më keni dedikuar disa minuta nga emisioni juaj. E gjithë kënaqësia e jona, si shkon jeta njëherë në Amerikë dhe si është vazhdosh me artin, me pasionin, me punën tuaj, edhe me një jetes larkë shqiptarve dhe larkë Shqipërisë. Jeta në Amerikë është shumë e bukur. Amerika është shumë e bukur, ka zhvillim të madhë, jeta jetën shumë shpejt, është... Sa kohë të merë angazhimi në muzikë? Të punosh për projektet e tua, t'i përgatisesh, t'i bësh gati, t'i qosh tek publiku, të gëzosh me reagimet e tyre? Unë jam me angazhuar të gjithë javën, tre herë në javë kam krijuar grupin polifonik bashkimi, këtu me disa artistë të tjerë, dhe shkëmbejmë energji pozitive midis njëri tjetrit me një grup të përbërë prej të rinjish, dhe mbasi marë pjesë në një qendër kulturore, unë merrem edhe me fëmijët e me aftësitë ndryshe, unë kemi kryer rrjetin tonë që ti mbështesim ata që të ndihen sa më mirë këtu që se kanë ardhur në një shtet tjetër dhe ndjejnë mungesën e kulturës, ndjejnë mungesën e gjuhës dhe her pas here neve u japim në një koncert me këngë valle popullore që ata të ndjejnë të lumtur. Më vjen shumë mirë për këtë gjë. Kur ka filluar dashuria jote për polifoninë në veçanti? Më falë se kam qikë emocione. Është e kuptueshme, mos u shqetëso fare. Polifonia unë kam filluar që në fëmijëri, kisha shumë qejf të këndoja, që në klasën fillore. Kur kam dalë për herë të parë, kur isha në klasë të katërt me grupin polifonik, kur i këndonim udhëheqësit e asaj kohe për ditëlindje, apo për partinë e asaj kohe. Dhe aty më shënjoj mësusja ime kujdestare, tha, ti Nadia do bësh këngëtare, më tha. Okej. A e ke marrë seriozisht që në fillesat e pare që kur të thonin do bësh këngëtare për shumbull, a e mendoje që do të investohesh në vazhdim? E ndërroja, po nuk e mendoja, e ndërroja gjithmonë. Her pasere, kur më ik një prindin nga shpia, bëja një cilindrë prej letre dhe bëja si mikrofon dhe këndoja. Plus asaj, unë e kam dhe në genzi, në familjen ti me këndojmë të gjithë, gjagjallarët e mi këndoni, në vëlezrit, dhe ne kryojmë vetë grupin polifonik. Aty në shpi dhe duke bërë muabet, jetë muabetit në mes muabet të atrasim këngës. Si kujton mësë shumë ti për shumë këto momentet e fillesave? Këndoje, të kërkonin të këndoje, ishe prezente në aktivitete, në grupe polifonike? Në të gjitha aktivitetet shkollës që bësh, unë isha e para që më ftonin që të merja pjesë për në konferenca partije, për të recituar, për të dënduar, se ishte regjimi e se kohë, dhe ashtu ishte kohë. Si shkuajnë gjërat më pas për ju? Pastaj më pas, unë u rrita dhe në moshën 20 vjeç, unë kam marrë pjesë në festivalin folklorik në Gjirokastër, dhe ati isha e dashuruar me bashkëshortin që kam sot, dhe këndova këngën, mora pjesë me këngën në brezaret e qershive, dhe ajo ishte një këngë që priste për dashurin, dhe unë e këndova me shumë emocion, e cila zuri një vënd, dhe ne u diplomuam, unë me gjithë kolegun tim, Yze Jolana, u diplomuam me diplom, dhe morëm titullin këngën me mirë në festival, për rrethin tonë. Nadia, ka qënë e vështirë të mbash gjallë polifonin edhe me një jetes larkë Shqipëris? Shumë e vështirë. Pavarësisht se neve, unë mora pjesë në festival Gjirokastër, po që të vjenë në festival në Gjirokastër në atë kohë duhet të shoshitesh e mirë, dhe më thëmë duhet të kalojë në disa juri, duhet të bënte konkurse lokaliteti, konkurse rreti, pasi do zgjidhesh e kënga me mirë e rretit, dhe do plus asaj, do shifesh edhe biografia e familjes, se ashtu ka qenë koha.
Vajtëm në mblodhën të gjithë nga rreti tjerë festivalistit më shumë se afërsisht një 70 veta. Në një 3 muaj në fjerë, bëm proba, pasaj qeveria e asaj kohë në siguroj punë para dite dhe mbazite gjithë kohë shumë bëshim proba. 10 ditë që dhe fundit bë patëm proba generale dhe kur shkuam në Gjirokastër, atje para se të hy, të, para se të delim në skem për të dhënë grupi jon, rreti jon i fjerit, doli rreti i Tiranës dhe para se të dilte rreti im, takoj pa aty mbrapa skene, takoj artistin e madhe Vaçe Zela ndjes pas, që kur para se të hynte në skenë ajo pa kishte shumë emocion. Dhe unë i thash si ka mundësi që ti ke kaq shumë emocion, ti je artist e madhe, ti e marr shumë herë me. Dhe çfarë të tha? Ajo më tha, dëgjoj, më tha, sa herë, sa më shumë do dalësh në skenë, ai më shumë emocion e ke. Thash po mu si do të dalun kur të keti emocione. Dhe mbasi mbaroi, erdhi aty dhe më takoi, më tha, Nadia mos ki fare emocion, sa të dalësh në skenë dhe pasi harroj të gjitha, bëj mirë atë që duhet bësh. Dhe faleminderit dhe ajo më ngriti morali. Ka shënuar kjo fjali nga një artiste aq e madhe? Po, ne aty në festival në Gjirokastër takuam shumë, shumë artista të tjerë, kishte gazetar nga gjithë bota, nga Anglia, nga Italia, nga Greqia, dhe në ditën me të gjithë festivalistët ne bashkoheshim, diskutonim me njëri tjetrin me larmi kostumesh, na minin intervista, na fotografonin me kostumet, bile s'kam dhe një fotografi me artisten Elifara, që na kanë bërë gazetarët e huaj. E kuptoj. Sot çfarë aktivitetesh bëni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për ta mbajtur gjallë polifonin edhe për ta transmetuar emocionin, bukurinë, artin e vërtet, ashtu sikur edhe për ta trashëguar tek brezat më tej? Dëgjoana, unë aty në Shqipëri në fakt merrem me shoqatën polifonike, e cila është president është kolegu i Myrzeri Irlanaj, para se të bësh ky president Yzeiri, ka qenë i madhi Kadri Roshi presidenti i kësaj organizate të polifonisë. Dhe mbas tekës tij e vazhdon kolegu im. Dhe atje kemi titulluar me emrin Bashkimi. Dhe unë e përçova këtu në New York, po në fillim e pata shumë të vështirë, nga që nuk një fja njeri sa krijova lidhjet me artista, me të rinj. Dhe mblidhemi herë pas herë dhe këndojmë polifoni. Kemi polifoni për ka polifoni elegjike, ka polifoni patriotike, ka kemi polifoni satirike, e shumë të tjera. A keni ju një të preferuar? Po. Mund të këndoj një. Pa tjetër që po, me krajsin më të madhe. Mund t'ju dëgjonim kështu a kapela për të kënduar. Marigo, moj gryhëzënë, Marigo, zëmëro, Marigo, moj gryhëzënë, Marigo, zëmëro, këte je moj kokën, ma shiko, ah, të kishin e syrito, Marigo. Super, sa të donim t'ju kishim në studio dhe të këndonim kështu disa këngë të bukura polifonike. Çfarë ju ka dhënë polifonia ndër vite? Çfarë më ka dhënë? Çfarë ju ka dhënë në emocione, në dashurinë dhe në gjithçka tjetër? Emocione, dashuri, më kujtohet njëherë kur se ne kemi marrë pjesë në disa festivale, plus festival Gjirokastër në Francë, në Greqi, në Itali, në Maqedoni, në Kosovë. Po kemi qenë në Prag, do të tregoj një detaj shumë të vogël, po është shumë i bukur. Kemi kënduar këngën e Marigos dhe këngën Janinës që pa në sytë. Dhe spektatori na dëgjonte me vëmendje dhe kur mbaruam këngën, erdhën aty në skenë dhe tha si ka mundësi juve buroni vetëm muzikë, si ka mundësi. Pa këndojnë edhe një herë në tha. Dhe filluam kënduam. E kënduam dhe atyre u mbush mendja sa bukur, do më që kini, mirë po, polifonia ne a përdomi me anë të veshëve. A shumë erë me veshë me njëri tjetëri. Dhe ata u që ditë, dhe sot e kësa dite, ata kanë krijuar grupin e tyre polifonik në Korsika,
Më vjen shumë mirë për këtë gjë dhe më vjen shumë mirë që ju kishim në këtë lidhje edhe pse në Skype, kurdo që t'ju kemi në Shqipëri, ju mirëpresim me shumë kënaqësi në studion tonë të pasdites për të ndarë shumë çka rreth polifonisë, projekteve tuaja muzikore, aktiviteteve në Amerikë dhe për të ndarë muzikë të bukur e për të kënduar për gjithë publikun. Faleminderit Ana. Shumë përqafime dhe më të mirat për juve. Faleminderit. Me zemër. Të mirat. Faleminderit. Dashur miq, faleminderit që na keni ndjekur, duke uruar që të kaloni një pasdite në vazhdim shumë të bukur, imbrëmje të këndshme. Ne së bashku jemi nesër në orën 18:00 për të tjera diskutime, tema edhe personazhe me energji shumë të mirë mbi të gjitha. Mirupafshim. Dëshironi të surprizoni një familjar, një mik të zemrës apo edhe një njeri të dashur. Ta bëni të ndihet më bukur, më të lumtur, të ndryshoni lukun e tij. Bëhuni pjesë e një surprize. E një momenti të bukur në Jeto me Orën.